Ishte djali vetëm, çfarë shkruante para se të binte nga skela Ergysi, foto dhe fjalat që përloton Shqiprin. Një aksident në punë i mori jetën dy të rinjve dhe plagosi tre të tjerë, ndërsa ishin duke punuar për konstruksionin e një pallati në rrugën Elbasanit në Tiranë. Ngjarja e rënë ndodhi në 16 gusht kur të rinjtë që ndodheshin mbi skelat e firmës, skela Sila ran nga lartësia e katit të 6 pas shembjes së saj nga mungesa e sigurisë. Viktim mbetën Orian Kodra 36 vjeç dhe Ergys Brahimaj 31 vjeç, ndërsa të plagosur mbetën punëtorët Gentian Bardhi 44 vjeç, Euglidios Likaj 34 vjeç dhe Altin Marku 40 vjeç, të cilët janë dërguar me urgjencë në spitalin e traumës. Policia e Tiranës arrestoi një ditë pas ngjarjes dy drejtues teknik, atë të kompanisë që kryente termoizolimin e pallatit ku ndodhi incidenti dhe atë të shoqërisë së skelave, si dhe ka shpallur në kërkim edhe administratorin e firmës Skela Sila për veprën penale të shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë. Reagimet për dy të rinjtë të cilët mbetën viktimë në vendin e punës kanë qenë të shumta. Për djalin nga Gramshi Ergys Brahimaj, disa faqe në Facebook të këtij rrethi i kanë dedikuar postime të ndjera, duke shprehur idhërimin dhe befasinë e keqe me të cilën i përballi ky lajm. Gramshi turistik ka ripostuar një foto të cilën Ergysi e kishte shpërndar në faqen e tij të Facebookut në datën 23 korrik, ndërsa qëndronte mbi skela, tregonte dorashkët në duar duke shkruar: "Siguria është e para." Fjalë të thëna nga Ergysi, djali nga Gramshi që humbi jetën në aksidentin që ndodhi me skelat në punë në Tiranë. "Shoku im ti, urtësia, zgjuarësia dhe mirësia jote nuk kanë për t'u haruar kurrë. Zoti na dhën të forcë." Për të përballuar këtë humbje është mbishkrimi i bërë nga Gramshi Turistik mbi këto foto. Ergysi, djali vetëm i familjes me 4 anëtar, u përcoll në orën 11 për në banesën e fundit.